ndryshojmë tem, por që parë të shionë të klasi? Për me shkurë! Oh, dashuri? Më pëlqen vërtet. I keni thënë njëri tjetrit të dua? O, të dua. Të dua është herët me të parë të bërë gjatë rrugës. Ua bajte na të dëllë një gjë. Po pra. Jo. Ani na të dëllë një gjë po të frem. Po jo pra jo. Nuk do të të regoja shumë, ne? Po, më sa i rrapë shumë, gjithë më më shkonë fesë. Ta për të më srego. O, po mire, a kemi nëne që po të më tiremi, do të apëm që ka në kanë dojë gjatë jalës. Është vegetarian. Yes. Me ka që vjene në klasë. Pse? Diçka prej mishi shpyrte. Prej mishi shpyrte. Po për mua është në gjajnë. Se s'kisha njohur kur më parë një vegetarian. Dizit që puna? Është një lojësi kur të thuash për një femër që nuk është seksi, por është rëpë zotit. E po mua ato super bukuroshët që përqenë ti mua ato s'me gjithin farë. Kura ku fina ata që këtuarit? Ua, të pak me e kësharë, i parë frose. Ui, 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 ma përse. U i gjatë? I gjatë, që dhe është e gjatë është fiksaurë. Ta me një përshma të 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 Pasaj ka në vizin, nuk e diti? Po mi, flokë të trenë shloge. Jo, jo, në vizin në shta. Do, po ti ka të gjitha, alë që po, nuk është që rosë. U, më fa, më fa që të shbinjera sa jere se ti përqenë që rosë. Edhe Brad Pitt që nuk është që rosë. E, po kësë është Brad Pitt, po kësë është kë? George Clooney.